Mirëdita. Si presidenti i Republikës, në mbështetjet nenit 84 dhe 93 të Kushtetutës, kam dekretuar sot shpalljen e ligjit numër 35-2020 për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin 78-95 për kodin penal të Republikës Shqipërisë të ndryshuar të miratuar nga Kuvendi i Shqipërisë. Shpallja e ligjit u vlerësua e nevojshme në situatën pandemike që përkalon vëndu ynë, për arsye se kozgjatja, pasojat, apo mundësia e ripërsëritjes së një situatet të tilë, mbeten ende të paparashikueshme për vëndin tonë, por edhe për mbar botën. Kam ndjekur me vëmendje maksimale shqetësimet e bëra publik nga aktorë të ndryshëm mbi propozimin dhe miratimin e ndryshimeve në kodin penal. Shmangja e procedurave të përshpejtuara në miratimin e ligjeve që kërkojnë shumicë të cilësuar nuk është një kërkesë vetëm formale kushtetuese, që duhet të respektohet nga komisionet e përhershme parlamentare dhe vetë kuvendi. Përkundrazi, është një kërkesë kushtetuese që në thelb kërkon kryerjen e ndryshimeve në ligjet më të rëndësishme me një konsultim dhe konsensus të gjerë dhe shterus. Ndaj edhe institucioni presidentit Republikës ju përgjigj kërkesës për bashkëpunim dhe konsensus nga ana e kuvendit dhe qeverisë për ndryshimet në kodin penal. Diskutimi i gjerë tekniko-juridik ka çuar në përmirësime thelbësore të produktit final të votuar nga kuvendi. Nisur nga këto zhvillime, nga kjo gjendje e fatkeqësisë natyrore në cilën ndodhemi, por mbi të gjitha për shkak të boshllëkut ligjor që ka kodi penal, sa i takon trajtimit të veprimeve që kryhen me dashje dhe qëllimin kriminal për përhapjen e smundjeve infektive, presidenti vlerëson se iniciativa e kuvendit dhe qeverisë që mbrojtja e shëndetit publik të garantohet edhe nga normat penale, për posa tyre administrative duhet mbështetur. Presidenti i Republikës konstaton se mes draftit të propozuar fillimisht nga deputetët, ati të miratuar në Komisionin Përgjegjes për çështjet ligjore dhe përmbajtjes finale të ligjit të miratuar në seancë plenare, ka shumë ndryshime thelbësore pozitive, të cilat kanë reflektuar një pjesë të sugjerimeve të avokatit të popullit, të shoqërisë civile, të ekspertëve të së drejtës dhe të institucionit presidentit të Republikës që lidheshin veçanërisht me llojin dhe masën e dënimit penal në përputhje me parimin e ligjshmërisë dhe të sigurisë juridike, qartësimin e veprimeve apo mosveprimeve që ngarkojnë me përgjegjësi penale, aplikimin e sankcionit penal në mënyrë të përshkallëzuar, vetëm pasi të jetë aplikuar më parë sankcioni administrativ. Përcaktimin në mënyrë të qartë të përgjegjësisë penale në rastin e përhapjes së smundjes infektive të përfshirë në listën e smundjeve infektive me rrezikshmëri të lartë për shëndetin sipas ligjit të posaçëm, vetëm për veprime të kryera me dashje dhe nga personat e diagnostifikuar si mbartës të saj. Saktësimin e rrethit të subjekteve, duke bërë që norma penale të aplikohet vetëm mbi personat që janë paralajmëruar më parë me një masë administrative për respektimin e masave, personat e diagnostifikuar si mbartës, apo për personat të cilve u është njoftuar detyrimi i zbatimit të urdhërimeve nga organet kompetente. Këto përmirësime thelbësore të dispozitave që kanë ulur dukshëm masat e dënimit, si dhe evidentuar më qartë elementët dhe format e konsumimit të këtyre dy figurave të veprave penale, respektojnë më shumë parimin e sigurisë juridike dhe proporcionalitetit. Ndërkohë, presidenti i Republikës vlerëson se është domosdoshme që përpara hyrjes fuqi të këtyre dispozitave të reja në kodin penal, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Komiteti i Ekspertëve dhe Komiteti Ndërministror i Emergjencave Civile duhet të vlerësojnë plotësimin e kuadrit ligjor apo nënligjor
që lidhet drejt për drejt me aplikimin e legjislacionit penal, si dhe përcaktimin e qartë dhe shterues, si pas ligjit 15-26 të listës së smundjeve infektive të rezikshme, që lidhe me zbatimin e masat e jashtëzakonshme, procedimin administrativ apo penal. Të gjitha kufizimet, masat e veçanta apo regullat, shkelja cilave sjell sankcione administrative e më pas penale, të nxjerrë nga Ministri i Shëndetësisë, Këshilli Ministrave, apo çdo organ tjetër i ngarkuar nga ligji, duhet i nënshtrohet një fushatë të gjerë të vazhdueshme, informimi publik, përpos botimit të detyrueshëm dhe brenda fatit në fletoren zyrtare. Fushata e informimit duhet përfshi edhe normat e reja penale. Pushteti vendor dhe qeveria duhet të rrisin kapacitetet e tyre për t'u përgjigjur në kohë kërkesave dhe nevojave më jetësore, të shtresave më në nevojë dhe sidomos të pensionistëve, të cilëve u shkufizuar totalisht liria e qarkullimit. Njoftimi me njëhershëm dhe i drejtpërdrejt i personave të diagnostifikuar, karantinuar apo izoluar dhe i të afërmëve të tyre dhe personave të tyre të kontaktit duhet të jetë i dokumentuar. Rritja e numrit të testimeve duhet të jetë qëllim i vazhduar i qeverisë. Një bashkëpunim midis Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, Institutit të Shëndetit Publik, Ministrisë së Brendshme, Drejtorisë Përgjithshme Policisë së Shtetit, Prokurorit Përgjithshëm, Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë është i domosdoshëm për hartimin e udhëzimeve integrale që do t'i orientojnë policinë e shtetit, prokurorët dhe gjyqtarët për aplikimin e dispozitave të reja të kodit penal, bazuar në kriteret të qarta teknike dhe aktet ligjore e nënligjore në fuqi. Miratimi i këtyre udhëzimeve dhe publikimi i tyre duhet i parapri hyrjes në fuqi të dispozitave të reja të kodit penal për të patur një zbatim objektiv në përputhje me parimet kushtetuese dhe me rrethanat që kanë diktuar miratimin e këtyre normave të reja penale në këto momente. Presidenti i Republikës mirëpriti edhe ndryshimet e tjera në kodin penal që trajtojnë dhunën në familje, në të gjitha format e shfaqjes së saj, ndërkohë që shihet me rezervë riformulimi jo i qartë sa i takon një pjesë të rrethit subjekteve të shtuar në dispozitën e dhunës në familje. Presidenti i Republikës gjen edhe një herë rastin të bëjë thirrje të gjithë qytetarëve të respektojnë me durim dhe përpjekmëri të gjitha udhëzimet dhe kufizimet e bëra publike për shkak të pandemisë globale. Po kështu gjerasim theksoi rëndësinë e rritjes së transparencës në menaxhimin e pandemisë dhe sidomos të rëndësisë për përkujdesin e shtuar për shtresat më të prekura nga kufizimet dhe pasojat ekonomike dhe sociale. Faleminderit për vëmendjen. Zotë President, përshëndetje, Ergys Gjenqa, News 24. Zotë President, javët e fundit opozita ka hedhur një lumë akuzash në taj qeveris përse i përket disa tenderave sekret si pasaj për bjerin e pajisjeve dhe masave mbrojtse me disa fisht të çmimit të tregut. Kështu ishte edhe deklarata e djeshme për bjerin e kiteve të testave si pas opozitas janë bjerë me 4 fishtin e çmimit të tregut. A keni një koment, një reagim dhe a do t'i kërkoni ju institucioneve shtetërore informacione të mëtejshme? Dhe së dyti, Zotë President, dy ditë më parë Kryeministri Edi Rama në një intervistë për News 24 vlerësoi angazhimin tuaj në këtë situatë në gjitha luftën, operacionin e luftës kundër COVID-19, madje tha se meritoni respekt. Ju Kryeministri, çfarë note do t'i vendosni, do t'i vinit? Dhe e gëzon shefi i ekzekutivit vlerësimin dhe respektin tuaj? Faleminderit. Lidhur me shqetësimet që kanë ngritur opozita, unë duhet të vlerësoj që këto kufizime që imponohen për shkak të një pandemie globale duhet të shërbejnë vetëm për të rritur përgjegjshmërinë në menaxhimin e kësaj krize. Dhe mënyra më e mirë për të rritur këtë përgjegjshmëri, por edhe efektivitetin e këtyre masave, është rritja e transparencës. Aq më tepër që kemi të bëjmë me një vëmendje të shtuar të gjithë qytetarëve për çdo veprim apo mos veprim me përgjegjësi apo pa përgjegjësi, me transparencë apo jo,
nga të gjitha institucionet përfshirë edhe qeverinë apo pushtetin vendor. Kështu që në këtë drejtim mund të apeloj për të rritur transparenca, për të respektuar ligjshmëria e gjitha akteve dhe gjitha veprimeve, për të mos lejuar asnjë spekulim, dhe sigurisht që është edhe detyra e organeve të drejtësisë të flasin për akuza konkrete. Dhe unë inkurajoj të drejtim. Po. Nuk ka ardhë akoma qershori koha e provimeve, po. Ambrosia Meta nga Syri Televizion. Zoti President, duket se përhapja e COVID-19 la në mes betejën tuaj për të sjell pranverën shqiptare, teksa duket se po përjetoni një pranverë në marrëdhënien tuaj mes me kryeministrin. Ndërkohë keni bërë dy mbledhje të Këshillit Kombëtar të Sigurisë. Ai keni kërkuar shpjegime kryeministrit se mbi ç'bazë ka marrë ai mendje nga Komiteti Teknik për të vendosur këto masa që qytetarët mund të qarkullojnë në bazë të kategorive duke i ndarë në pensionist apo nëna me fëmijë. A keni kërkuar informacion nga kryeministri se pse nuk po përdoren ambientet e shtëpisë së pushimit në Durrës për të mirëpritur të riadhësuarit, por ata duhet të karantinohen me shpenzimet e tyre? Dhe a keni kërkuar informacion nga kryeministri ose i keni kërkuar aty më saktë të mbyll fasonerit sepse një pikë në Kruj është bërë shkak që të infektohen 80 persona? E fundit, cili është shëndrimi juaj për të tërheqjen e qeverisë nga neni 8 dhe 11 i Konventës Europiane për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit? Faleminderit. Faleminderit urime dhe Syrit Piknetse, nga dje keni nisë një performancë të re, mos gaboj, apo për dje? Për dje, po. Së dyti, besoj se kam qenë i qartë në gjitha qëndrimet e mia prej kohësh, që shteti shqiptar do të përmbahet detyrimeve të tij ndaj gjithë shtetasë, të cilët të dëshirojnë të kthehen në vendin e tyre. Kemi patur disa vështirësi në të drejtim. Qeveria ka marrë disa masa, por besoj se duhet të marrë edhe më shumë për të plotësuar kushtet sa më të pranueshme për garantuar karantinimin e tyre në gjitha mjediset që do të vlerësohet më e mundshme. Kjo në varësi edhe të rrethanave gjeografike apo fizike, se nga ata vinë apo paraqiten në kufirin nga hynë për në Republikën e Shqipërisë. Të drejtim duhet bërë edhe më shumë, edhe shpresojmë ditët që vinë të merren masa më të plota. Nuk mund të them se ku duhet të vendosem. Ajo që mund t'ju them është që kushtet që unë i kam verifikuar vetë në kavalishensën e Ministrisë Mbrojtjes janë optimale, por se kush do të trajtohet atje, kjo është një vendim që i takon autoriteteve të shëndetësisë në mënyrë të veçantë. Përsa i takon çështjes ditëve të fundit dhe të lajmeve shqetësuese që kanë ardhur kryesisht nga Kruja apo dhe nga Kurbini, është me mjaft rëndësi të respektohen kudo distancat sociale dhe të ketë kudo standardet të detyrushme nga institucionet e shëndetit publik për çdo lloj aktiviteti. Çdo lloj nëmbëlsimi do të ishte me kostot jashtëzakonshme, pasi këto sakrifica që janë bërë për javë të tëra mund të shkojnë në dëm, dhe kjo do të jetë një kosto shumë e shtuar dhe financiare dhe ekonomike, po edhe psikologjike për të gjithë qytetarët. Kështu që duhet përqendrim më i madh në këtë drejtim për të parandaluar krijimin apo shpërthimin e vatrave të reja në mënyrë të paparashikuar. Lidhë me çështjen e konventës, kjo është një praktikë që njihet edhe nga
vetë këshili i Europës në rastet të caktuara, kur për një arsye madhore një vënd antarë ndërmerë kufizimet të imponuara. Por, sigurisht që besoj se edhe këshili i Europës edhe Komisioni Venecia se kam bërë të qartë se nuk duhet kursesi abuzuar me situatat tila për të dëmtuar parimet kushtetuse, për të cënuar të drejtat të kushtetuse dhe prandaj unë çmoj shumë të domosdoshëm rritjen e transparencës dhe të frymës bashkëpunuese. Sa më shumë transparencë, aq më shumë konsensus, aq më shumë mirëkuptim. Zotë President, Erneta Shevrova, ABC News. Pyetja parë lidhet me fasonerit. Ju thatë që duhet bërë distancimin social dhe masat e tjera nga ana institucioneve. Por a mendoni se është e domosdoshme nëse nuk garantohen standardet e domosdoshme të mbrojtjes së shëndetit në kushtet aktuale, të cilat duhet të verifikohen nga ekspertët konkret, aktivitetet e tilla nuk duhet lejohen dhe sipërmarrjet e tilla dhe punonjësit duhet të mbështeten nga ana e qeverisë. Edhe një pyetje. Mënyra si po e menaxhon qeveria, kryeministri Edi Rama, gjithë këtë situatën që krijohet prej koronavirusit, a mendoni se po jep më shumë pushtet? I referohem të ndryshimeve që janë bërë në kodin penal dhe gjithë masave të marra deri më tani, si ishte nxjerrja e grupeve caktuara në ditë caktuara, në orar caktuara. Shqetësimi i im, besoj dhe juaj, është shëndeti i çdo qytetari dhe shëndeti i ekonomisë sonë kombëtare, se nga kjo varet shëndeti i ekonomisë familjare dhe personale çdo qytetari. Nuk besoj se shkoa për të përdorur apo keq përdorur cilido për qëllime pushteti një krizë të tillë, pasi padyshim do të ishte tepër e papërgjeshme dhe me kostot madhe për cilin do që do të përqet të përdortet, ose keq përdortet, po. Ka keq përdorime, mendoni? Ka keq përdorime? Po, besoj se ishe i qartë, po. Mohamed Veliu nga Top Channel. Inderuar zoti president, do doja të dija nëse iniciativa më e fundit e qeverisë për një amnisti të gjërë fiskale parimisht a egzon mbështetjen e presidentit Republikës. Dhe pyetja e dytë me lehen tuaj, komunitete të tëra si Shkodra, Durrësi apo Vora vijojnë të mos kenë një krye bashkiak. Kur mendoni se mund të dekretoni zgjedhje të pjesëshme në këto bashki, arsyet ne e dim se kanë mbetur pa krye bashkiak. Faleminderit zoti president. Faleminderit. Lidhur me pyetjen e parë ishte për... Po, për çështjen e amnistisë nuk mendoj se është ky momenti për të dhënë një vlerësim, pasi kemi të bëjmë me një iniciativë më shumë thjesht të bërë publike, po pa një relacion apo një argumentim të qartë, kështu që ndoshta në një kohë të dytë do të më duhet të mbaj një qëndrim të qartë edhe shterues për këtë çështje. Aktualisht shqetësimi të gjithëve është menaxhimi i situatës së pandemisë nga pamja e shëndetit dhe së dyti nga suksesi apo nga përmirësimi i kësaj situate do të varet edhe rihapja e ekonomisë gradualisht dhe gjitha aktivitete i procesit që do të ndodhin në mënyrë të sigurt, të qëndrueshme dhe të pakthyeshme pas. Kështu që këtu duhet jemi të përqendruar dhe në këtë drejtim duhet të theksoj se është e rëndësishme të mos nëmblefsojmë asgjë, të rrisim numrin e testimeve, të rrisim efikasitetin e gjurmëshmërisë, të rrisim aftësitë izoluese të gjitha këtyre rasteve në mënyrë që të jemi më të qetë për vendimet që do të marrim për zhbllokimin e kësaj situate ekonomike, sociale, pasi problemet sa vinë dhe bëhen më të mpreta, përveç tirave dhe çështja e arsimit, e vitit shkollor,
Kështu që mendoj që këtu duhet të përqendrohemi më shumë për momentin. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.